Mijëra besimtarë në Korçë kanë festuar Pashkët te Katedralja Ringjallja e Krishtit. Si çdo vit, Mitropolia e Shenjtë ka organizuar këtë ceremoni të veçantë, ndërsa në ndryshim nga vitet e kaluara, ajo u udhëhoq nga Ati Elia Kotnani, pas zgjedhjes së Hirësisë së Tij Imzot Joanit si Kryepeshkop i Kishës Ortodokse të Shqipërisë. Në mesnatë ai njoftoi ringjalljen e Jezu Krishtit, shoqëruar me tingujt e këmbanave dhe qirinjtë e ndezur me dritën që simbolizon shpresën. Për Pashkë jemi thirrur të përfaqësojmë njëri-tjetrin dhe për shkak të ngjalljes jetëdhënëse të Krishtit, të falim njëri-tjetrin çdo gjë, që të mund të thërrasim me një zemër të pastër, Krishti u ngjall! Vërtet u ngjall! Krishti u ngjall! Me vdekje, vdekjen shpeli. Sheshi para katedrales dhe përgjatë pedonales së qytetit u mbipopullua nga besimtarët jo vetëm korçarë, por dhe nga qytete të tjera, si dhe turistë të huaj, që kanë ndezur qirinj dhe kanë uruar njëri-tjetrin për paqe, begati e lumturi. Si festoni javën e madhe të Pashkës? E festojmë, ziejmë vezë të kuqe, bëjmë bukë me qiqra, bëjmë drekë, vijmë në kishë. Sot ngjallet Krishti. Nesër pastaj bëjmë drekë prapë, mblidhemi të tërë si fisi. Po drita që ndizni sot me qirinj dhe i çoni të ndezur në shtëpi, çfarë simbolon? Në shtëpi është mbarësi i shtëpisë. Është shumë e rëndësishme. Është shumë e rëndësishme. Është bekimi i Zotit në radhë të parë. More vesh, njerëzit, njerëzit kanë shumë nevojë që të mblidhen bashkë, po, dhe të qetësohen. Zoti na qetëson. Pashka simbolizon ngjarjen më të madhe të historisë së krishtërimit, kur Jezu Krishti e mundi përgjithmonë vdekjen dhe frikën.